Për çarjen brenda Partisë Demokratike, kryebashkiaku Erion Veliaj e përdori për të treguar forcën brenda Partisë Socialiste. Nga Asambleja në Ndroqi, Erion Veliaj foli për skualifikimin e Klevis Balliut nga listat për deputet, duke e quajtur Partinë Demokratike, një skuadër humbse nga e cila të gjithë detyrohen të ikin. Skuadra që kemi përballë, komplet si Big Brother, edhe sot në Tiranë. Këtë do eliminojmë nga shtëpia sot. E kanë me eliminim. Fitore, eliminum çunin e Fahriut. Një skuadër që gëzohet kur ropt ikin. Një skuadër që i kanë dalë katër skuadra tjera. Pra, futen ata në fush, thotë dhe Mysli Murizi jam dhe unë, Astrid Patozi jam dhe unë, Rudina Ajdar jam dhe unë, Bamir Topi jam dhe unë. Do me thënë, kanë dalë katër skuadra tjera. A e kuptoni që ne kemi për balë, jo vetëm njerëz që nuk bashkojnë dot shqiptarët, po njerëz që nuk bashkojnë dot as shtëpinë e tyre se shtëpia e tyre përshpartalohet. Kryetari i Bashkisë Tiranës, njëherësh dhe drejtues politik i Partisë Socialiste për Tiranën, tha se PS ka vetëm një plan, tu shërbej qytetarëve dhe bashkimin e tyre në një familje të përbashkët politike. Ne jemi një ekip serios, kapiteni ynë Edi Rama është njëri serios, përveshim seriozisht mëngët për këtë betejë, se ne nuk kemi një adhë të dytë, ne nuk kemi një plan B, kjo është arsyeja pse ne marrim seriozisht këtë. Ka dikush që më thotë, o Lali, e kini shumë herët, më vllai, se nuk janë zgjedhjet pas nesër, çfarë po. Po i thash, po si mos tani se herët, po unë kam lidhje me këtë vend. Po unë e besoj këtë punë. Po çdo socialist është mbi të gjitha idealist, më. Dhe partinë më të rëndësishme ka familjen e vet, më. Si mos e merr kemi ne këtë seriozisht. Si mos çeka ky sport.